Specialistët për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve në DVP Korç, në bashkëpunim me strukturat e SHÇB-a Korç, policinë kufitare, në vijim të operacionit policor perimetri, kanë goditur një tjetër rast të aktivitetit kriminal në fushën e dhënjes ndihmë shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt shpërblimit, si rezultati të cilit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasit EF 38 vjeç banues në Korç. Ky shtetas është konstatuar nga shërbimet e policisë pranë vendit të quajtur Kryqëzimi i Libunikut, duke transportuar në drejtim të Tiranës me mitin tip Mercedes-Benz 6 emigrantë paligjshëm, të cilëve kundrejt shpërblimit ju kishte premtuar kalimin drejt vendeve të BE-s. Po punohet për identifikimin dhe vendosjen përpara përgjegjësisë penale të personave të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Korç për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm të kufive kryer në bashkëpunim.